Me gjithë ndërprerjen e përkohshme të rreshjeve, situata në zonën përmbytur të Nënshkodrës vazhdon të jetë rënduar për shkak të pranisë së ujit në rreth 3800 hektar tokë bujësore, si dhe në një numër të madh banesash. Vetëm në njësinë administrative të Daqit gjendet të përmbytura 1550 hektar tokë bujësore dhe 121 banesa janë me prani të ujit në oborret e tyre. Kur pëmpushet gati një muaj nga fillimi i përmbytjeve në Shkodër, banorët thonë se tashmë dëmi i shkaktuar është i madh. Fermeri Agustin Zadrima banon pranë aurelave të Daqit, ku edhe ka fermën e tij me 36 lop. Ai thotë se për shkak të vazhdimit të përmbytjeve, gjithnjë më shumë po bëhet i pamundur ushqimi i tyre. Situata ne kena shumë problem. Për punën e blegtarisë. I thonë 26 ditë, 27 ditë sa. Gjithçka është me të ujë. Kërkojmë ndihmë vetëm për këtë. Se nëse kena problem, jetesën. Për njerëz djallë, po në shkatrojnë me shkarkimin e hidrocentrale. Tre herë në ditë, Agustini lundron me varkën e ti për në vëndin ku ka ushqimin e lobëve dhe ku me gjithë kujdesin e ti, ujë thuajse e ka mbuluar duke e bërë thuajse të papërdorshëm për ushqimin e baktive. Kjo është ushqimi sot për sot që fajnë gjithë djallë. Mund dvinë një zë teknik, a është e këshilushme, a nuk është e këshilushme me anë lobëve. Si mund vinë për i bojës bujësis, që morën rogën, paguën për këtë punë. I shqetësuar për fatin e fermës e ti, ku ka investuar me të gjithë familjen, Agustini thotë se askush nuk i informon deri kur do të zgjasë përmbytja tokave të tyre, ndërko që kërkon mbështetje të ngushme nga qeveria me bazën ushqimore për baktit. Mes 121 banesave të rrethuara nga uji, është edhe ajo e Vitore Maçajt në fshatin Shirsh të Daqit. Vitoria thotë se nga dita në ditë situata e tyre sa vjen e përkeqësohet dhe se dëmi në banesë, në të mbjella dhe në bakti është shumë i madh. Një muaj ditë që jemi në ujë shto, edhe s'vje kush për atë punë me në dhurë. Vinë deri te ura, shohin kanalin, ikin në shkuj. Një atë i kemë thëj, e dele, e pula, e qa ke më shpirtit, një atë i kemë. Me qa me majtë, qyre të azirë të. A në ujë, që shëbë dhe janë tje. Në midis të ujtë e kena të gjinë, a lak gjysa, që ka me? Njësia administrative e Daqit me 11 shatra është ndër më të rëndësishmet në zonën fushore të Nënshkodrës me ndikim të ndjeshëm në prodhimin bujësor dhe blektoral. Por që nga viti 2010, kur Nënshkodra u përfshin nga përmbytjet masive, zona vazhdon të vuaj pasojat e përmbytjeve thuajse të përvishme. Administratori kësaj njësie, Gjevalin Dorazhati, thosë se situata vazhdon të përkeqësohet nga dita në ditë për shkak të pranisë së ujit në një pjesë të madhe të territorit të Daqit. Kena ferma edhe me 200 krer trasha dhe me mini ferma me 30, por cilët ju është vështirësu jashtëzakonisht ekzistenca aty në, sepse kanë pa mujtën për të përballu vetëm me të blera furnizimin e tyre me bazë ushqimore. Përveç dëmeve në bujqësi dhe blegtori, edhe infrastruktura zonës ka psuar dëmtime të konsiderueshme. Bashkia e Shkodrës vazhdon të përsërisë kërkesën drejtuar qeverisë për shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore në Daqë dhe në anë të malit për të mundësuar dëmshpërblimin e banorëve. Për Zërin e Amerikës nga Daqi, Pëllumsulo.